Me luftën në Ukrainë, e cila ka marrë një kthesë mjaft delikate. Është bashkuar me mua në studio dhe generali dhe gjithashtu deputeti i Partisë Socialiste Bardhyr Kollçaku. Faleminderit dhe kënaqësi. Faleminderit brenda, faleminderit për ftesën. Lavdrin Lita, analist i çështjeve të sigurisë. Faleminderit Ladi, kënaqësi. Faleminderit. Dua ta filloj me ju, general. Si keni parë zhvillimet më të fundi? Sot është deklaruar dhe gjendja e luftës në katër rajone të aneksuara në mënyrë të padrejtë nga Rusia. Dekreti i fundit që unë shkruaj nga Putini dhe pritet të ratifikohet nga parlamenti dhe hyn fuqi nesër duke u gdhir data 20 mos gaboj. Po. Data 20 nuk është asnjë gjë tjetër se një përpjekje, vetëm një përpjekje e dëshpëruar e Putinit në ato masa drastike që ai ka marrë, duke filluar nga referendumi fam keq për aneksimin e tyre katër rajoneve, i cili është dënuar dhe nuk njifet, dhe ju e mbani mend votimin në Këshillin e Sigurimit në Asamblenë e Përgjithshme nga 200 vende, 143 ishin kundër, ishin shumica e tjerë ishin abstenim dhe 3-4 që ishin në favor, pra që ky, domethënë që ata e dënuan me forcë këtë fars, këtë aneksim, këtë referendum, kurse martial law, thonë ata, gjendje luftës, në një rajon që ka 8 muaj në luftë, është pa kuptim. Pra, është, por e shpallim gjendje luftës, se tani janë krainat ose republikat e njohura dhe pjesë e memës Rusi, por në realitet, në fush betej, nuk ndryshon asgjë. Me gjasa, ky ligj martial ose ligj lufte u jep disa kompetenca më shumë autoritetet lokale, krijojnë shtabe për vetëmbrojtje, për investime në fushën e mbrojtjes, disa kompetenca për mbrojtjen e infrastrukturës kritike, por po ndodh, për shembull, tani që flasim rreth 4-5 veta në rajonin e Kersonit janë duke... Pjesa lindore e Ukrainës, jug lindore. Po lëvizin pjesën, nga pjesa perëndimore në pjesën lindore të lumit Dnjepër për arsye se po afrohen forcat e Ukrainës dhe shumë shpejt unë kam thënë dhe përpara që gjithë pjesa që ndan Kersonin në pjesën perëndimore do të jetë në kontrollin e forcave ukrainase dhe më vonë pasaj do të vazhdojnë në pjesën tjetër. Pra, në realitet, ky dekret ose ky ligj lufte nuk ka asnjë efekt. Ja, është në vazhdim e përpjekjeve dëshpëruara të Putinit, që filloi me referendumin fars, vazhdoi me mobilizimin e mbi 300.000 rekrutëve në Rusi, që ju e patë rreth 300.000 dje me vajzat të rinj u larguan nga sytë kemët, dezertuan, ose në format të ndryshme. Në format të ndryshme, pra me këtë rast, ai e futi efektin e luftës e qoj dhe në Moskë, sepse dhe tani ishte me ataj me pagesë dhe me mercenar, por nga që ju mbaruan në resurset, qoftë njërzore, po i mbaruan dhe materiale, ju e patë, ajo e sharta e bombardime që kreu si reprezalje ndaj incidentit në urën e Kersonit, por në Kerçit, por shikoni me fjalë se ç'po ndodh sot që flasim, Putini është në limitet e resurseve të tij edhe njerëzore, edhe materiale, edhe luftarake. Ti vetmi që i ka ngelur nga aleatët që mendon të shumë është Irani, që i dha ato dronët kamikaz apo disa pajisje të tjera edhe ndihmë teknike. Por presa e madhe që kishte nga Kina, apo nga India, apo qoftë edhe nga Koreja e Veriut, ato e lanë në Baltë, dhe nga ana tjetër, perëndimi është i bashkuar si asnjëherë tjetër, dhe janë mbi 50 vende të koalicionit që ndihmojnë me të gjitha mënyrat rezistencën ukrainase, dhe me gjasa ky koalicion i vullnetit të mirë do të vazhdoj, deri në çlirimin e plot të Ukrainës nga thundra ruse. Lavdrim, si ke parë gjitha këto zhvillime të fundit, ndërkohë duhet më japësh edhe një koment për ato dronët që vinë nga Irani, ndërkohë Irani ka deklaruar se nuk i jemi ne që i kemi furnizuar. Në fakt, ata kanë bërë një përgjinishtrim të deklaratës të tyre, sot kanë deklaruar që i kanë furnizuar. Janë disa dronë me kosto të ullët Shahed 136
të cilët ka një kosto rreth 20.000 dolar ose 20.000 dron kamikaz, gjithmonë. Janë dron kamikaz, mbajnë rreth 40 kg eksploziv dhe godasin infrastrukturën kritike dhe aktualisht ata janë përqendruar në infrastrukturën e energjisë elektrike sepse duan ta izolojnë komplet komunikacionet e Ukrainës, duke goditur centralet ose termocentralet, siç ka ndodhur në Zaporizhia dhe në disa centrale të tjera për ta lënë në errësirë dhe mos ketë një blackout në komunikime. Kjo është pak e pamundur të ndodhi, pasi vet ukrainasit tashmë komunikojnë përmes satelitit të Elon Musk Starlink, pra lidhen drejt për drejt me satelitet dhe kanë arritur të kenë një komunikacion të kryptuar. Sigurisht Irani ka furnizuar edhe me raketa dhe me njerëz. Aktualisht në Krime ka informacione që ka operator iranian, të cilët jo vetëm mirëmbajnë, pra ti themi. Po, regjimente, specialistë të cilët orientojnë forcat ruse se si të godasin, se si të tejkalojnë pengesat që kanë nga aviacioni i Ukrainës apo nga kundërajrorët në qytete, sepse të gjitha qytetet ukrainase kanë disa vija mbrojtëse të tyre. Kam ndjekur me shumë vëmendje dhe disa analiza që vijnë nga media britanike kryesisht, të cilat sulmet ndaj po themi këtyre centraleve që prodhojnë dhe energji elektrike kanë një qëllim sipas tyre për më të keqen, pra më e keqja pritet të vi me këto sulme që po i bëhet dhe këtyre centraleve. Cilat janë informacionet general? Ju tani, si keni parë? Dhe kush është më e keqja se në fund të ditës mediat britanike thoshin më e keqja por pa e specifikuar. Shiko, më e keqja mendohet gjithmonë apokalipsi bërthamor. Pra një luftë taktike apo armët në Armagedoni për dëgjuesit që ta kuptojnë është betejë që do ndodhin në testamentin e ri midis të keqes dhe të mirës, ku do shuhet të gjithë bota. Dhe ky është skenari më ekstrem, nuk ka për të ndodhur. Putini vërtet ka bërë disa llogaritje të gabura, por ai nuk është as i çmendur as i mangët. Ai nuk ka dëgjuar si duhet këshilltarët e tij dhe ata që ka pranë, por jam i sigurt që më shumë është një retorik. E para retorika është për të thyer unitetin e perëndimit të NATO-s në ndihmën që i bën Ukrainës për t'i smbrapsur, e dyta për t'i dhënë kuraj edhe mbështetësit e tij. Dhe në fund fundit, kur limitet dhe mjetet konvencionale shterojnë, kuptohet që ai ka këtë aseti bërthamor, që ka Rusia, është i tillë që mund të bashkë të NATO-s ose të Amerikës mund të shkatërrojë botën 3 herë. Pra, nuk diskutohet skenari edhe just e lançuat aty në hapje, Stoltenbergu tha që opcioni ose mundësia është e vogël. Po mundësia është, përdesë armët bërthamore janë aty. Dhe kuptohet kur Putini vjet me shpatulla pas murit, kuptohet që mund të kthehet edhe tek ai që është opcioni më i pamundur, më i vështirë dhe më i pamundur i më fjalë, por që edhe mund të ndodhin. Dhe për ta bërë këtë më praktik ose më të mundshëm, ata kanë thënë që ne mund të përdorim armë nukleare taktike, bërthamore taktike. Po që ndryshim ka armët taktike dhe armët strategike? Nga distanca se ku përdorim, nga fuqia, ato po janë armë bërthamore, janë armë bërthamore të shkatërimit në masë, që ka një efekt të pa logaritëshëm ndaj popullsisë, ndaj faunës, florës, është fatale për njerëzimin. Dhe ku do e përdorin? Nësot, në qofse do e përdorin në zonat ku ai ka aneksuar, ku po mësyn ushtria ukrainase, ato janë të ndërtuara me njëra tjetrën dhe do të ketë deme edhe nga pala ukrainase dhe ruse. Edhe në fund fare, radiacioni aktiv, ndotja radioaktive që i themi në gjuhën tonë,
do të shkoj nga frunera, do të shkoj edhe në tokën ruse, do të shkoj edhe në perëndim. Pra, asnjë nuk shpëton. Asnjë nuk i shpëton efekteve, pasojave nëse do përdoret. E para, e dyta, alianca këtyre retorikave, sidomos e NATO-s dhe Shtetet Bashkuara, nuk i kanë lënë që të kalojnë pa u vënë re. Dhe përgjigje aleancës në takimin e ministrit të mbrojtjes para disa ditësh ishte që ne do të veprojmë dhe kemi një plan dhe u bën në fakt dhe një stërvitje që ishte planizuar me kohë nukleare dhe ne do të veprojmë fizikisht. Fizikisht do të thotë do të ketë reagim. Pra përdorimi i qoftë edhe një bombe bërthamore taktike është kalimi i vijës kuqe dhe Putini këtë e di shumë mirë. Dhe pastaj, kjo është, ne themi në gjuhën ushtarake, që kush të butonin e kuq i pari, vritet ose vdes i dyti. Pra kjo është, dhe në doktrinën e NATO-s ose në doktrinën e aleancës ka qenë mutual assurance destruction, shkatërim i sigurt i të dyja palëve që e fillojnë. Pra, armët bërthamore janë për të parandaluar një diçka që nuk do të përfitojë, po u futën, po u hap shishe e Pandorës ose vazo e Pandorës, atëherë asnjëri me fjalë nuk përfiton, nuk ka përfitim askush. Dhe unë jam i sigurt që ky skenar nuk do të ndodhë. Lavdrim. Pavarësisht se generali përmend her pas here që Putin, në fakt Putini është një aktor racional. Pavarësisht se përdor një gjuhë prej gangsteri, ja fus me grushte e gjëra të tilla, por elita moskovite, elita e establishmentit rus e suporton plotësisht Putinin, nga Patrushevi, nga Shoigu, nga Gerasimovi, nga Lavrovi, nga ushtria dhe diplomacia, për ata që nuk gënjojnë. Aty ka dhe njerëz dhe më agresiv se sa Putin, si Medvedevi, si Patrushevi, pra është një elitë e tërë moskovite, e cila mendon se Ukraina nuk duhet të ekzistojë. Pra, prandaj dhe NATO dhe Alianca e Veri Atlantikut i merr seriozisht kërcënimet për goditje me armë bërthamore taktike, se ata mendojnë që mund ta hedhin dhe në detin e zi për të bërë një prov force, por si tha generali, ajo ka efekte të jashtëzakonshme dhe trupat e tyre nuk e kontrollon dot dhe ata janë aktor racional e din pasojat që mund të ketë dhe aktualisht besoj pavarësisht retorikës shumë të ashtur ka negociata përmes Turqisë apo përmes vendeve tjera përmes Pekinit për të si them për mos shkuar në limitet e një konfrontimi midis Rusisë dhe NATO-s në këtë aspekt. Tjetër gjë është që Rusia besoj se do ta ngri luftën deri në pranverë për të nisur një fushatë tjetër. Ata po hapin transhe në gjithë nga Kherson. Nga Kherson deri në Kharkiv. Ata po hapin, ata po bëjnë një vim mbrojtje me cilën aktualisht në gjithë Ukrainën ka shira të dendura. Mendojnë që dimri do të jetë shumë i acartë dhe do të ketë ngrirje dhe nuk do të ketë lëvizje masive të trupave apo të tankeve dhe shpresojnë të nisë një fushatë tjetër sulmi apo ofensive ruse në pranverën e ardhshme. Sigurisht, dimri do përcaktoj shumë gjëra, sepse edhe tani kanë filluar, si them, përgatitjet për dimrin, Gjermania, SBA, vendet baltike kanë furnizuar Ukrainën me materiale për dimrin, me veshje, me armatim. Po ashtu, 150.000 apo 200.000 trupat ruset të cilat po stërviten për të bërë, si them, zëvendësimin e ushtarëve që kanë 8 muaj luftë, do vinë një kohë që ata do nisin një fushatë tjetër besojnë në pranverën e ardhshme. Deklaratat si keni parë të autoriteteve ukrainase se në pranverë shkojmë drejt fitores. Është optimizëm i tepërt apo i duhur? Para se të shkojmë te deklaratat ka qenë më duket shefi inteligjencës i Ukrainës, Budanovi, që e bën këtë deklaratë. Unë do korrigjoja pak kolegun Lita, që thotë, kur vjen dimri dhe ngrin toka dhe do të ndalohen ato lëvizjet. Në fakt, skenari më perfekt është që kur është toka e ngrirë dhe tanket lëvizin në lehtësisht si asfalt, se sa kur është vjeshta, që po vjen tani, që jemi në vjeshtë, janë shirat dhe është ajo që e quajnë në Ukrainë Rasputica, kur është baltë,
dhe edhe është historia e luftës parë dhe luftës botërore që tanket ngjecën në Balt. Pra koha e vjeshtës dhe e pranverës, ku fillojnë shirat dhe beta e Balta me fjalë, është më e vështira. Ndërsa në kohën e dimrit jo, sepse ngrin temperatura, formohet akore toksë dhe tanket mund të lëvizin si asfalt me fjalë në gjithë. Pra mund kemi një pauzë të përkohshme tani për të. Unë mendoj që ne jemi gati në fundin e tetorit, mendoj që unë jam optimist nga natyra dhe them që brenda disa ditve ose maksimumi javë gjithë rajoni i Kersonit në perëndim të tij do të merret nga trupat, e kemi edhe në hartë, nga trupat ukrainase dhe pastaj do të ketë një periudhë, do të ketë një periudhë gjithë dimrit që do të jetë në gjuhën ushtarake quhet stalemate, që është një pauzë që asnjëra palë nuk ka iniciativë, do ketë luftime lokale, por nuk do të ketë ndryshime shumë të mëdha në fush betejë gjatë kohës së dimrit. Deklaratat për sukses në pranverë, optimiste apo optimizëm i duhur? Tani është optimist i arsyeshëm, për arsye që nëse Ukraina dhe perëndimi 50 vendet që mbështesin Ukrainën, që po paguajnë dhe koston e energjisë, të çmimeve, krizës ushqimore në kurriz, ja dalin të jenë të bashkuara për gjatë të dimrit që do të jetë i ftohtë dhe i vështirë, atëherë kjo do të thotë që edhe blofi që bëri duke e weaponizuar, duke armatosur me fjalë ekonomin, duke përdorur si armë gazin dhe naftën, nuk do të ketë të ardhme. Kështu që pranvera pasaj do jetë pranvera e ofensivës, pranvera që do t'i ketë mjaftuar kjo kohë gati 6 mujore trupa ukrainase të konsolidohen, të marrin armatimin dhe mbështetjen e duhur nga perëndimi, flas për armatim ofensiv, tanke, transportues blinduar, raketa shumë ngrykshe, por edhe trajnim për këto sisteme dhe do të kenë lëvizshmërinë, do të kenë fuqinë e zjarrit për të kapur ato territore që sot janë të pushtuara nga Rusia dhe për të çliruar ato. Ladi, si e shikon? Beteja, ne jemi aktualisht jemi në luftën e dytë ruso-ukrainase, është e 2014-s, është e këtij viti. Besoj do kemi një luftë të tretë ose një fushatë të tretë vitin e ardhshëm dhe do jetë shumë përcaktuese ndihma që i vjen secilës pal nga jashtë, sepse nëse Xi i heq spinën, presidenti i Kinës i heq. Do flasim, do kemi lidhje me Pekinin, po pas pak. Nëse heq spinën e mbështetjes dhe tregtisë Rusisë, mund të kemi edhe një grushteti brenda elitës moskovite, sepse kanë filluar. Si janë sinjalet, ti ndjek me shumë vëmendje, kam ndjekur herë pas herë, bën analiza shumë të mira. Si janë sinjalet që vijnë nga Moska? Bën malisht ndonjë informacion të klasifikuara, por me ato që ti arrin që të lexosh. Washington Post ka botuar ditën e ndjeshme një informacion në të cilën thuaj që presidenti Biden ishte informuar nga komuniteti i tij inteligjencës që brenda Siloviki, pra brenda strukturës e establishmentit moskovit, kishte njerëz që kanë ngritur kokë ndaj Putinit dhe nuk e pranojnë përgjegjësinë e, si them, e humbjes apo të tërheqjes së trupave. Pastaj brenda strukturës dhe establishmentit ka njerëz agresiv siç thash, si Patrushev e tjerë, por nëse nga Pekini dhe nga disa vende tjera nuk e mbështesin brenda vitit të ardhshëm, ne mund të kemi një rokadë në shtetin rus. Këta janë, si them, skenare, sepse ne aktualisht veprojmë në një terr mbi Moskën, pasi ka një censurë të dëndër të rrjeteve sociale, të arrestime të medieve etj. Dhe shumë pak njerëz të informuar janë në brendësi të gjërave. Megjithatë, duhet të thënë që Ukraina deri më sot ka pasur mbështetjen maksimale që mund të kishte një vend i agresuar nga Rusia. Ne kemi pasur edhe në rastet e përparshme si Gjeorgjia apo vende tjera ku Rusia ka bërë çka ka dashur dhe është tërhequr. Në rastin e Ukrainës ne kemi pasur një reagim
të konsoliduar dhe leadershipi i Zelenskit ka zhuar shumë kancelari në Europë. Ndërkohë, duhet të më jepni edhe një koment në lidhje me atë që ka deklaruar edhe generali i ri i Rusisë, që po drejton dhe këtë luftë, Surovin, i cili ka deklaruar se situata është kritike dhe duhet përgatitemi për vendime kritike, tha dhe të vështira. Si e shikoni qasjen me këtë general të ri brutal që është konsideruar edhe i korruptuar duke parë edhe informacionet? Tashi, CV-ja ti vërtet është një CV e mbushur me shumë oscilacione, i ka qenë që në 90-ën që ka qenë kundër lëvizjes demokratike, ka hapur zjarr me trupat e tij, varësit e tij kanë kryer krime, por edhe ai ka qenë brutal ndaj varësve që kanë kryer edhe vetvrasje, varësit e tij, në Siri dhe në vende tjera ku ai ka drejtuar, ka qenë brutal, pra përdorimi masiv i aviacionit për të shkatëruar qytete, për të vrarë civil të pafajshëm. Zgjedhja e tij në drejtimin e operacionit, le të themi, të pjesëshëm në Ukrainë, është shkon me mendimin, mentalitetin e Putinit për që të kthehet tek përdorimi i armatimit bërthamor nëse do të jetë në kushtet e rrezikut ekzistencial, edhe ky është edhe qëllimi që katër republika u bë referendumi dhe u futën në varësi të Rusisë, që të quhen pjesë e territorit të Republikës Ruse, por dhe në fund-fundit kush do t'i përdorin këtë armatim taktik bërthamor, duhet dhe një njeri që është mish për top, le themi, që do të përdorin. Por nga ana tjetër është surprizuese që ky general del edhe në rrjetet zyrtare, komenti i tij dhe komenti i tij është, le të themi, i pazakont për një ushtarak, që thotë situata është e vështirë, e pranon. Dhe kjo është më shumë për të përgatitur opinionin brenda Rusisë që të përgatiten për vendimet vështira. Dhe kush është vendimi vështirë? Është tërheqja. Lënia e Kersonit, tërheqja. Është një nga republikat që sapo e shpalli, u bë referendumi, që nuk ditë akoma se ku janë kufite e kësaj republike që ju bashkua, dhe kryeqyteti saj, që është edhe kryeqyteti i parë që u pushtua nga rusët, tashi rrezikon të bjerë në duart e ushtrisë ukrainase. Dhe e din mirë, po bën tërheqjen e atyre forcave pro-ruse, civile, nga Kersoni, dhe po përgatit edhe opinionin që po na vjen një keqje që ne nuk e përballojmë dot. Më fjalë do kalojmë në bregun tjetër, se urat janë shkatëruar për të çuar furnizim municione dhe naftë në pjesën perëndimore të Kersonit, të Dnieprit, kështu që shumë shpejt ne do të dëgjojmë që gjithë Kersoni do të çlirohet nga Ukraina. Lati shkurtimisht sepse do lidhemi edhe me kolegun Myrtaza nga Pekini. Unë mendoj që protagonizmi i Surovin është për shkak sepse ai po zëvendëson në një farë mënyrë mungesën e daljes publike të ministrit të mbrojtjes Shojgu apo të Gerasimovit. Ky ka marrë protagonizëm, siç tha edhe generali, për të marrë vendime të vështira, por jo vetëm për tërheqjen nga Kersoni. Flitet nga analistët britanik të Rusi, që është një think tank shumë i rëndësishëm në Britani, e cilët thonë që vendimi i arshëm, i rëndësishëm dhe i fortë që do marrë, që mund të marrë Putini dhe shtabi përgjithshëm, është mobilizimi i përgjithshëm i Rusisë. Pra do thotë që nëse aktualisht ata e kanë me mobilizim të përgjithshëm, ata mund të futen në mobilizim tërësor, sepse... Një luftë gjitha frontët i bie? Jo, ata do të shtojnë trupat për të përballuar luftën dhe... Siç kemi parë indikacionet kohët e fundit, ata kanë zhvendosur trupa dhe në Bielorusi dhe mund ta përdorin Bielorusin si bazë për të sulmuar Ukrainën në pranverë.